Të nderuar besimtar, miq që na ndiqni nga faqja zyrtare e komunitetit musliman të Shqipërisë në Facebook dhe në valët e Radio Spektrum në 96.4 MHz, jemi në një tjetër emision në koha për syfyr. Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Sapo lam ditën e parë të agjërimit, shpresoj dhe i lutem Zotit që të jetë një ditë dhe një agjërim i pranuar tek ai, dhe ne do jemi në një tjetër emision dhe do flasim për vlerën e adhurimeve gjatë muajit të Ramazanit. Dhe për të folur për këtë temë kemi të ftuar në studio bashkë me kolegun Dorian Demetja, nën kryetarin e komunitetit musliman të Shqipërisë, Zotin Bujar Spaju. Spaju, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm, faleminderit. Letë fillojmë me pyetjen e parë, cilat janë adhurimet kryesore që duhet bëjë një besimtar gjatë muajit të Ramazanit? Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala rasulna Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Falenderojmë Zotin, krijuesin e gjithësisë, paqja, begatia, mirësia e Zotit qoftë mbi profetin alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij dhe natyrisht edhe në këtë atmosferë të Ramazanit që ne përjetojmë. Kemi përjetuar dje dhe sot dhe do të përjetojmë inshallah ditën në vijim. Adhurimet në islam dihet shumë mirë që janë të ndara nga ana kategorike, siç janë ato të detyrueshme dhe vullnetare, suplementare ose vajib. Por gjithsesi në muajin e Ramazanit vlera e adhurimit merr një vlerë më të madhe sepse koha është e tillë, dihet shumë mirë që Ramazani është një ofertë shpirtërore e cila i mundson besimtarit që të afrohet sa më shumë duke shtuar ose lidhur sa më shumë raportet e tij me Zotin e Lartësuar dhe kjo është një mundësi. Natyrisht që dihet shumë mirë që në muajin e Ramazanit janë siç janë namazet shtesë, namazet e Tarawih, namazi në kohën e jatsis dhe pastaj namazi i natës, është namazet suplementare të ndryshme, leximi i Kuranit dhe gjithçka tjetër që në këtë muaj, qofshin detyruese, qofshin fakultative, kanë vlerën më të madhe në muajin e Ramazanit sepse Allahu xhaleshanehu ka zbritur mëshirën e tij, faljen e tij, gjithmonë është mëshira dhe prezente, por në këtë muaj është prezente më shumë sepse vetë Zoti e ka dalluar këtë muaj nga muajt e tjerë si mbreti i tërë muajve të 11 muajve, në kuptimin e fjalës që njeriu të ketë një mundësi të reflektojë dhe ta vlerësojë këtë mundësi që Zoti ja ka dhënë, sepse ne kemi shumë njerëz që vjet ishin si vjet nuk janë dhe njeriu nuk i dihet se sa e ka jetën e tij dhe këto mundësira si Ramazani, si Haxhi, si namazi dhe gjithçka tjetër, qofshin detyruese dhe fakultative, i japin njeriu një rrezë më të madhe, një hapësirë më të madhe për të kërkuar dhe penduar tek Zoti i Lartësuar për të kthyer ashtu siç dëshiron ai. Natyrisht që Zoti është falës, e don falën, do të na falë. E rëndësishme është njeriu që me vullnetin e lirë ti kthehet atij dhe Ramazani është një shtysë themelore për të ndryshuar sjelljen e njerëzit dhe për të ndryshuar dhe për të shtuar vlera dhe për të shtuar adhurimet sa më shumë në këtë muaj dhe një ndër këta është agjërimi vet. Po gjatë këtij muaji një ndër adhurimet kryesore është agjërimi që është kryesore. Pastaj është edhe namazi një nga adhurimet kryesore. Të përditshme. Po, çfarë adhurime të tjera mund shtohen në këtë muaj që janë të mira? Për shembull, një që më vjen mua në mendje për momentin është që të shkosh dhe të vizitosh të sëmurët apo vepra të tjera të tilla, çfarë mund shtohet? Ne mund kemi në këtë mënyrë që përveç së shtim, edhe në ditët e zakonshme, përveç Ramazani jep atmosferën këtij muaji, pra agjërimin e ju, që është një gjë obligative, siç është vizita, siç e përshkruat edhe juve, po natyrisht edhe marrëdhëniet ndërnjerëzore, raportet e njerëzve me njëri tjetrin, vëllazëria, harmonia dhe gjithçka tjetër, por vlera adhurimeve të çdo adhurimi dhe çdo veprimi ose akti që kryen njeriu në jetën e tij, sidomos në muajin e Ramazanit, shpërblimi është më i madh. Ky është dallimi. Ky që nga ana e shpërblimit. Për shembull, shtesë siç e thash është Tarawih, 23 rekate. Po kjo s'do të thotë që njeriu mund të falë edhe më shumë, mund të falë edhe më shumë pastaj vetë në shtëpi ose kudo që të jetë ai, që duke menduar dhe synuar gjithmonë shpërblimin më të madh në këtë muaj përderisa se vapet, janë më të mëdha në krahasim me muajt e tjerë të zakonshëm. Në këtë prizëm, leximi i Kuranit dhe gjithçka tjetër që bën njeriu në këtë muaj të Ramazanit është një sebeb ose një shkak për faljen e gjunafeve dhe mëkateve të njeriu vetë. Dhe mbi të gjitha, vetë agjërimi është një shpërblim shumë i madh ose një ndërmjetësim shumë i madh çka për këtë botë, çka për botën e përtejme, për individin që ka agjëruar për hir të Zotit. Duke ditur shumë mirë dhe e bëjmë të qartë se
çdo veprim, çdo adhurim, çdo gjë që ne vepojmë, sidomos adhurimet, duhet të kenë synimin e caktuar që është kënaqësia e Zotit, pra me niyetin ke Zoti që të merr shpërblimin e të. Dhe duke shpresuar që inshallah çdo adhurim që ne vepojmë dhe kryejmë, sidomos në muajin e Ramazanit, që vlera është më e shtuar dhe më e madhe, të ketë praninë e Zotit, të ketë dakordsinë e tij. Pra, ashtu si sot dhe nën kryetare, me të vërtetë një obligim që kryejmë në muajin e Ramazanit, thot profeti, është e barabartë me 70 obligime që kryejmë në muajt e tjerë, ose një emir që kryhet pra në muajin e Ramazanit është e barabartë me një obligim që kryhet në muajt e tjerë. Pra, parë në këtë këndvështrim, edhe namazi, edhe agjërimi, leximi i Kuranit, por edhe zekati madje, domethënë jepet, është bërë traditë, se zekati nuk ka kohë, por mund të jepet në çdo kohë të vitit, por është bërë traditë ndër muslimanët që të jepet në kohën e Ramazanit, duke qenë se është një muaj me shumë vlera, dhe është kohë domethënë ku njeriu është më konkret, domethënë është më tepër me mënyrë jetese se sa mendimi muaj Ramazani, domethënë. Dhe duke qenë e tillë dhe shumë sevapet janë të shumë fishuara, atëherë zgjedhin për adhurime nafile, por edhe obligative, domethënë, obligative muajin e Ramazanit. Ndihet që mëshira dhe ndihma e Zotit në këtë ditë parë që lam Paska zbritur, pasi kaluam një syfyr që ishte plot, një syfyr shumë i freskët me shi, pra ishte pak më lehtë për besimtarit dita e parë, sepse ishte e freskët. Po në vetvete agjërimi a është sprov, se për shembull ka ditë që mund të jetë edhe në ditë shumë të nxehta, ka njerëz që bëjnë punë të vështira, a është një sprov për këtë? Po, sprov në fakt është e gjithë jeta e njeriu, në momentin që ka merr ato detyrat e përgjegjësisë, domethënë. Edhe agjërimi ashtu si namazi, ashtu si adhurimet e tjera, domethënë, që janë obligative, ka atë sprovën e vet. Tek shqiptarët agjërimi i Ramazanit, pavarësisht diktaturës komuniste, ka pas njerëz që më thonë edhe kanë agjëruar. Më kujtohet për shembull me një person me cilin kam folur kur më thotë që ne mbuloshim dritaret për të thënë që me badanie në mënyrë që mos të duket drita, edhe sepse domethënë gjithmonë ka qenë një sprov, po një sprov domethënë që besimtarët i kanë shkuar mbrapa pavarësisht rreziqeve të ndryshme që mund të jenë përballur, domethënë. Edhe në Shqipëri mas viteve 90 ne jemi nga ata, domethënë, së bashku me nënkryetarin që nga viti 91, domethënë, jemi nga ata që kemi filluar të agjërojmë dhe nuk e kemi ndërprer, domethënë, agjërimin. Edhe na kujtohet shumë mirë ato vitet e para të agjërimit, domethënë. Por se momenti kur se ka qenë atyre ka qenë dimër kur ka qelluar, në fakt është e drejta. Tani ka disa vite për shumë në stinën e verës, akoma bëhet më i vështirë. Sepse edhe dita zgjatet, edhe koha është më e nxehtë, domethënë, kështu që sprova është më e fortë. Por është ajo Ramazan, një nga shprehjet, një nga kuptimet e fjalës Ramazan është Ramida, pra në gjuhën arabe do të thotë përvëlues, djegës. Pra është djegës dhe përvëlues i gjunaheve dhe mëkateve tona. Dhe jo më kot profeti ju thotë që kush agjëron Ramazan me besim dhe bindje, do t'i falen të gjitha mëkatet, sepse kërkohet një besnikëri, kërkohet një sinqeritet në agjërimin e muajit Ramazanit. Dhe kur themi agjërim në kuptimin e plot që njeriu edhe me shisat, edhe me gjymtyrët e veta të agjërohet dhe me të vërtetë inshallah me lejen e Zotit marrim atë sevapin, shpërblimin, thot profeti i nderuar, e cili ne kam unë me këtë botë. Kjo, do të thonë, ajo shembulli im ngjan me shembullin e një udhëtari i cili qëndron poshtë një pemë, në njëjën një pemë dhe pastaj vazhdon rrugën. Pra, kaq e shkurtër është bota. Pra, duke e parë në këtë këndvështrim, me gjithë jeta e njeriut është një sprov, agjërimi në vetvete është një sprov, por është mbi gjitha një edukim fizik dhe shpirtëror njeriut. Po, rëndësia e kryerjes këtyre adhurimeve gjatë muajit të Ramazanit në xhamat, çfarë vlere ka? Natyrisht, siç e cekëm më sipër, si gjithmonë edhe në ditët e zakonshme që namazi me xhamat, kryerja e adhurimit me xhamat ka sevapin më të madh, siç është e përshkruar edhe nga ana e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por edhe në muajin e Ramazanit natyrisht që ka dhe shpërblimin më të madh nga vetë
ky muaj i veçantë që Zoti e ka dalluar, siç ka dalluar ca kohë, krasim me disa kohë tjera, ca muaj me disa muaj tjerë, ca ditë ose ca orë që janë më të volitshme nga aspekti shpirtëror, bëhet fjalë këtu, siç është duaja që ditën e gjumë është mes kur njeriu lutet dhe pastaj nuk dita i minuti ose sekondi se kur pranohet tek Zoti i lartësuar, por dita e gjumë është kjo. Po në këtë mënyrë edhe namazi me xhamat, siç është pesë namazet ose namazet të ravijit dhe gjithçka tjetër që bëhet në bashkësi, në unitet, e merr sevapin e vet në një vlerë më të shtuar. Më të shtuar, sepse aty ku bëhet dua, aty ku je krah më krah me tjetrin, është një jo simbol, por përfaqëson edhe unitetin shpirtëror të njerëzve, po jo vetëm shpirtëror, por edhe mendor dhe fizik dhe gjithçka tjetër që ata në një vend të caktuar shkojnë duke kryer një rit shumë domethënës, siç është namazi, të unifikuar, të bashkuar drejt një synimi të caktuar, por secili me një jetën e tij që ka me Zotin e vet. Çata e di vetëm Zoti i lartësuar. Edhe profeti thotë, profeti që në dashurinë dhe në dëmshurinë për njëri tjetrin, besimtarët janë si një trup i vetëm. Patjetër. Nëse një organ rënkon, atëherë i gjithë trupi rënkon. Dhe parë në këtë këndvështrim, do më thonë, agjërimi në të njëtën qast, në të njëtën kohë, do më thonë, ngritja për syfyr, së bashku, do më thonë, ngritja, do më thonë, pritja e iftarit, për shumë, ose gdhire në natën e kadrit, apo hyre në bajrami, do më thonë, e gjithë muslimat, do më thonë, shpreh me të vërtet një vlazëri, një unitet. Po, nuk është vetëm sepse në një vend caktuar, por gjithë muslimanta në këtë botë meritet caktuara të përbashkëta, edhe pse gjuhët e tyre janë raste të tyre të ndryshme, ata e kuptojnë njëri tjetrin nëpërmjet riteve që i dëgjojnë. Adhurimet janë të njëjta. Një person që dëgjon ezanin, një person që është imam i duke prirë, çdo kushdo qoftë ai, prapse prapë e kupton se çfarë kryet aty dhe kjo është ajo mëshira dhe dhuntia më e madhe që i ka dhënë Zoti. Zoti, robit, njeriut, edhe pse ata nuk merren vesh me njëjtetin në kuptimin e gjuhës, por ama uniteti shpirtëror gjithmonë mbizotron kudo, ajo i bashkon, sepse zemrat janë pothuajse bashkohen ndërmjet tyne frekuencave shpirtërore që Zoti ka vendosur tek njerëzit. Një adhurim mandje për shembull, do të shtoja, është edhe pjesa që duke qenë i agjërueshëm dhe njeriu jeton me devocion ato katër kushtet e Islamit, sidomos në muajin Ramazanit, është edhe pjesa e vetëdukimit që bën njeriu dhe vetëgjykimit. Pra kemi një vetëdukim nëpërmjet agjërimit, por edhe një vetëgjykim. Pra njeriu kalon her pas here në muajin Ramazanit, më thon shumë më shpesh akoma pjesët ku tmetat, ku ka tmetat e veta, gabimet e veta i kalon nëpër sy, sepse bëhet më i kujdesshëm. Do të thonë sepse në çdo hap që jet kujton për shkakun e ndjen më afër Zotin, sepse është madje edhe po të flej gjumë për është i agjërueshëm, ai është sikur ka kryer adhurimin, vazhdon adhurimin e vet, do të thonë, aq afër është më. Dhe dihet shumë mirë që Ramazani ka në vetvete si rit prej 5 fyllave të islamit, pra një i 5 fyllave të islamit, ka në vetë vete edhe një adhurim i brendshëm është, që Zoti ka cilësuar, sepse nëse adhurimet e tjera kanë syje fatësi, janë të dukshme, si që është namazi dhe haqje dhe tjera me ratë, kurse këtu s'ka mundësi një ju që të ketë syje fatësi, ose shtirje, ose për të dukur, për të shfaqur, dhe këtu tregohet drejt për drejt besnikria dhe bindja dhe nënshtrimi i individit, mashkull apo femër qoftë ai, që është lidhur zemra e tij me Zotin për të agjëruar për rizat të Zotit. Dhe në një hadith kutsi, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë në këtë mënyrë, Zoti xhaleshanuhu kur ju thot melekëve, shikojnë dhe undhuruli abdi, shikojnë robin tim, shikojnë krijesat e mia, njerëzit që më kanë besuar mua. Taraka ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Ka lënë ushqimin, ka lënë pirjen, pa ka lënë të ngrënë dhe të birë, dhe gjitha knatësit e tjera për mua, për knatësin time. Më është nënështruar mua në kuptimin e mirë të fjallës, më është bindur mua. Për ato gjëra që unë i kam urdhëruar, ai e di shumë mirë që janë në dobinë e ti, për dunjanë e ti dhe ahiretin e ti. Dhe kjo është simbolika dhe gjëra më e madhe për një person i cili me të vërtet agjeron, dhe nën ombrellën e agjerimit të gjitha adhurimet e tjera, qoftë namazi suplimentar apo detyrues dhe gjithçka tjetër, leximi e tjera me radhë, marrin vlerën e shtuar dhe shpërblimin e madh për hatër të këtij muaji që është mbreti i gjithë muajve të tjerë. Ndryshe Ramazani quhet edhe muaji i Kuranit. Çfarë lidhje duhet ketë besimtari me Kuranin gjatë këtij muaji? Po, natyrisht muaji i Kuranit quhet sepse në muajin e Ramazanit ka filluar të zbresë Kurani.
Ju e dini natën e kadrit, ka filluar të zbresë Kurani fjale e parë, lexon emër të Zotit. Po në muajt e Kuranit, si pas regullave dispozitave të Zotit, kanë zbritur fletushkat e profetve të kaluar. Disa profetve, dhe po në këtë muaj kanë filluar të zbresur Injili, Teurati dhe Zeburi. Pra urdhëresat e Zotit në tokë për të udhërfyre njerëzit, por t'ju përcjellur atyre njerëzve mesazhin e Zotit nëpërmjet profetëve të nderuar dhe i fundit është Kurani famullar që zbriti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam po natën e Kadrit. Në këtë natë që Zoti e ka bekuar me fjalën e tij. Fjala e tij, domethënë, fjala e tij pa fillim dhe pa mbarim, fjala e amshuar që nuk është fjalë njeriu, që është fjala më e drejtë asdaku hadithën, pra fjala më e drejtë dhe më e saktë për të mirën e njerëzimit. Dhe në këtë muaj, si leximi Kur'an, siç thot edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush lexon një shkronjë ka një shpërblim, kush lexon dhe nuk thot Elif Lam Mim tre shkronja së bashku ka një shpërblim, por çdo cilën në vetë ka një shpërblim. Po kjo ku shumëzot edhe më shumë, jo vetëm një, po edhe me 10, edhe me 30, edhe me 70 dhe me 700 ka vlerën, si më thon, edhe afan kethira. Pra ka një shumë fishe atë vetëm Zoti e di. Siç është shpërblimi për agjërimin, që thot Asiamu li hadithi kutsi, wa ana azibi. Po përpara është ky që çdo akt, çdo veprim i birit Ademit është për veten e tij, përveç agjërimit, nga çështja e brendshme, dhe atë e di vetëm Zoti, më së miri dhe shpërblimi është nga On. Dhe nuk di sa është shpërblimi i tij. Po në këtë mënyrë edhe leximi i Kuranit dhe gjithçka tjetër në muajin Ramazanit ka atë vlerën e shtuar të madhe saqë nuk dihet se kufiri i saj përveç se Zotit e lartësuar. Kjo pjesa për shkak të zbritjes së Kuranit edhe e librave të tjerë është interesant fakti, do të thonë që edhe në kohën e profetit Musa a.s. kur i zbret Teurati, do të thonë agjëron 30 ditë, edhe ka qenë muaj Dhulkade. Muaji Dhulkade sipas kalendarit hënor ka qenë obligim agjërimi 30 ditë në muajin Dhulkade. Pastaj shtoi Zoti edhe 10 ditë tjera në muajin Dhulhijhe. Edhe u bën 40 ditë. 30 ditët e para qenë agjërim obligativ dhe 10 ditët e tjera qenë për t'u afruar dhe për të marrë pëlqimin e Zotit. Dhe në fund të këtyre, pastaj, Zoti zbret Teuratin. Do të thotë kemi një bashkëbisedim të profetit të Musa me Zotin, po edhe në kohën e profetit Isa, do të thotë kemi një agjërim 40 ditë, po po vemre edhe në kohën e profetit ton, se thot profeti, nëse e shoqërojmë muajin e Ramazanit me 6 ditë të muajit Sheval, po është sikur kemi agjëruar tërë jetën. Po, thot profeti, pra kemi edhe një shoqërim i pasur. Dhe siç dihet edhe në muajin e Uceke dhe Musipur, edhe Kurani e shpreh çfarë që në këtë muaj ka filluar të zbresë Kurani, shenjë Ramadani dhe dhe unzile fil Kur'an, huden linnas, udhëzim për njerëzit. Një tjetër traditë që në Shqipëri e kanë vënë re shumë që të shtohet kohët e fundit nga Ramazani në Ramazan fillon të shtohet dhe të ndihet si vlerë, është edhe shtrimi i iftarëve. Të ftosh miqë të ndryshëm, rrit edhe kjo një lloj socializimi. Çfarë vlere ka të shtrosh iftare të ftosh miq gjatë këtij muaji? Jo. Po, çështë drejta, duke qenë pra vlera, kur themi vlerat e muajit Ramazanit dhe vlerat e agjërimit, profeti ynë që në fillim para se të fillonte muaji Ramazanit i mblidhet që të gjithë shokët e tij dhe i fliste për vlerat e këtij muaji, të rëndësinë e këtij muaji. Dhe në fakt çështë drejta edhe imamët tonë, teologët, pra ndryshëm, do të thonë, në para se të vi muaji Ramazanit edhe në për hutbe, fakt edhe në për vazë, predikime ndryshme flasin ditën. Pse e bën këtë? E bëjnë që të parapërgatiten të gjithë muslimanët që edhe të hyjnë në këtë muaj, domethënë të përgatitur shpirtërisht, por edhe në ndihmës, njëkohësisht edhe për solidarizim me të tjerët, sepse është një muaj ku veset ato negative të binë në gradë më të ulët, pra çka janë gënjeshtra, thashë themi, përfolja, smira, zilia, armiqësia, themi, po çfarë ngrehen? Ngrehen virtytet e larta shumë. Ngrejnë pesh shumë virtytet e larta, pra dalin pa shumë ajo dhemshuria, mëshira, toleranca, bashkëpunimi, dhe në këtë moment edhe besimtarët janë të, i kanë bërë hyrje këtyre çështjeve dhe vinë më të përgatitur për të dhënë iftar tashti. Dhe duke qenë, duke përmbajtur edhe fjalët e profetit që kush jep një iftar, një agjërusi merr shpërblim sikur ka agjëruar vetë, sikur bëhet pretekst për shpëtimin nga zjarri i xhenemit,
më thënë, edhe për faljen e mëkateve. Pra duke u përmbajtur dhe këtyre thënieve, edhe është një traditë e bukur që mes shqiptarëve kemi një dhënie iftarësh, madje mund të shkojë aty saqë kemi dhe organizime pavarësisht të rradhave dhe të syfyrave, domethënë, siç Medresia e Tiranës në ditën e fundit ka pas organizuar madje edhe syfyre përveç iftarëve. Kjo dihet shumë mirë normalisht si në gërm, në çdo gërm të Kuranit ose në fjalëve të profetit ose në frymën e saj. Gjithmonë besimtarët inkurajohen për të bërë punë të mira, vepra të mira. Por reflektori kryesor dhe pika më themelore është edhe agjërimi, me që flasim për agjërimin që është një shtys më tutje për besimtar që ju kujton atyre për shtrimin e iftareve dhe gjithë veprimeve tjera, por sidomos për shtrimin e iftareve, atyre njerëzve të cilët posedojnë pasuri, janë të pasur dhe u jepet një mundësi shumë e madhe për të zgjatur dorën e solidaritetit dhe për të qoftë duke shtruar iftare, qoftë duke dhënë, duke ndihmuar në mënyrë të përgjithshme, është një gjë shumë themelore për ata, për një gjë të cilën e posedojnë që Zoti ju ka detyruar që ta japin dhe solidarizohen me tjetrin. Që do të thot, ai person i cili bën këtë gjë, aty shohet vëllazëria, uniteti, sepse ai që nuk ka, kur vjen në tryezën tënde, në familjen tënde, tek sofra jote, shef me të vërtet aty mesazhet e dritës, pra mesazhet e Kuranit, të cilat flasin konkretisht. Flasin me vepra. Që do të thot, ai njeri ka zbatuar një urdhër të Zotit duke shkuar në ndihmë të tjerëve, qoftë duke ftuar, qoftë duke udhëruar. Kjo është ajo klima pozitive që besimtari karikohet në muajin Ramazan sidomos, dhe gjithmonë do ta ketë të vazhdueshme këtë pavarësisht se sa sasia do të jetë. Madje profeti ju në këtë drejtim ka dhe një hadith kur thotë për sa kohë ummeti im do ta mbaj gjallë muajin e Ramazanit me adhurim, kur nuk do të turpërohet. Pra është vënë kushti që ne do ta mbajmë gjallë muajin e Ramazanit me adhurim. Dhe kur në fjalën adhurim, fjala adhurim futen shumë, nuk futet vetëm pjesa e namazit e agjërimit, futet edhe sadakaja, se busjesh është sadaka, thot profeti, futet edhe largimi nga rruga e një diçka që bëhet pengesë për shembull. Pra sadakaja është kuptimin jo vetëm në aspektin material, se ndoshta ajo kuptimi parsor, po dhe shpirtëror. Por kuptim edhe të ndihmesës në aspektin e fizik. Edhe asaj të fjalës mirë, edhe optimizmit që mund t'i japësh tjetrit, domethënë. Pra pa në këtë këndvështrim duhet ta vlerësojmë edhe madhurime të ndryshme. Pra në këtë bazë edhe profeti selam lidhje me shenjën e solidaritetit, neve na inkurajon me fjalët e tij që veti ka vepruar, ka qenë shembull i gjallë me sahabët. Siç e përshkruan edhe vetë, sahiu karibu min Allah, pra njeriu bujar, njeriu gjymert, është afër Zotit, është afër njerëzve, pra është ajo afërsia siç e shpreh edhe ti. Normalisht nuk është vetëm në aspektin monetar të jam me radh, por është afërsia shpirtërore. Është afër xhenetit, që do thotë në muajin e Ramazanit, posaçërisht, meqë është vlera e shtuar e shpërblimi më shumë, është më afër xhenetit ku ka kënaqësinë e Zotit. Dhe është lartë baidu në një narë, lartë zjarit të gjehenemit. E kundërta, nëse ndodhë, kjo një është lartë Zotit, në kuptimin e frymës, lartë njëzve dhe lartë gjenetit dhe afer asaj që Zotit në ruajt neve prej saj. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në këtë muaj, në lidhje me solidaritetin dhe atmosferën shpirtërore, për ta bërë sa më përjetues muajin Ramazanit, si që shprej dhe vetë, ishte më bujari në këtë muaj. A ishte bujar gjithmonë, ishte gjymer gjithmonë, por në këtë muaj e gjvedun nas, bilkhejri, me mirësi, me punë të mira. Sa që, thuhet, ishte më i shpejt se sa era që si e shiun. Ky muaj është ndryshe quhet, ka disa emërime, disa epitete, ndryshe quhet edhe muaj i faljes, muaj i bashkimit. Çfarë mund t'ju themi besimtarve për këtë? Po, normalisht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë në këtë mënyrë që për muajin e Ramazanit, awwaluhu rahma. Dhe ditë që parë është rahmet, është mëshirë, që se përhet mbi njerëzit. Awsatuhu maghfira. Kurse 10 ditë që i dytë është falje nga ana e Zotit dhe i treti është largim nga zjarri i xhenemit. Në këtë kuadër, gjitha veprimet kur robi bën sipas mundësisë së tij, me në krye agjërimin që jemi në muajin e Ramazanit, natyrisht që edhe mëshira Allahu Xhelashanuhu,
edhe falja, edhe zgjidhja dhe largimi, inshallah do jenë prezente, do shfaqet për në botën e përtejme, po edhe këtë dytë parë si mëshirë në këtë botë. Se e? Zoti, jo, Zoti jep mundësin vetëm një herë në vitë për neve. Kjo është një mundësi shumë e hartë, mund t'i themi okazion, shumë i mirë, për ta vlerësu besimtarët që netëve të derin dhe lotë në për adhurimet e tyre, në për teravi, në për namazën natë, dhe tjetë me një besnikëri dhe sinceritet të plot adhurimit, të më thënë, duke qenë se janë dhe ndërmjetës, pra e dim që agjërimi dhe Kurani, do t'jenë ndërmjetës shefaat, të më thënë, në ditën e kiametit tek Zoti, do bëhen shefaat, do ndërmjetësojnë për besimtarin, do thotë për shkak të gjyrimit, o Zot, unë largova gjatë gjithë ditës nga ngrënia, nga pirja dhe nga dëshirat e tjera, thotë, lërm të ndërmjetësoj. Edhe Kurani kështu do të thotë, o Zot, unë ndalova atë natën nga gjumi për të lexuar, pra lërm të ndërmjetësoj, pra kemi një ndërmjetësim të agjërimit të Kuranit. Pra është veçantia pra Kurani në këtë muaj. Në këtë muaj përgëzohen besimtarë, siç thotë edhe profeti sallallahu alajhi wasallam, për tre gjëra, normalisht që janë shumë të rëndësishme, që nuk ju kthehen mbrapsht lutja e tyre, është agjëruesi derisa të çelë agjërimin, i pranohet lutja e tij, dhe njeriu kur shkon në haç derisa të kthehet i pranohet lutja e tij, dhe lutja e njeriu që është bërë padrejtësi në këtë muaj pranohet. Në kryetar, Zoti Demetja, ju falenderoj shumë që ishit në emision në sotëm. Të nderuar dëgjues, ne kemi ardhur në fund të emisionit për sot në koha për syfyr. Unë ju falenderoj të gjithve që na dëgjuat edhe në këtë emision. Gjithashtu, presim sugjerime dhe tema që dëshironi që ti trajtojmë në emisionin që përgatisim në kohën e syfyrit. Uroj që të kalojnë një agjërim të lehtë dhe të pranuar tek Allahu. Bashkë do të takohemi në emisionin tjetër.